Duke se rriti, nuk do të bjerë në qetësi derisa Arbana Osmani ta konfirmoi vetë se në cilin televizion do ta shohim sërish. Disa ditë më parë, ftuar në një intervistë bashkë me Duartin, partnerin e saj, dysha folën për sezonin e ardhshëm, ndërsa treguan se do të vinë me një program spektakolar. Mirpo së fundmi, Arbana ka ngritur dyshimet se ky program mund të realizohet në TV Klan. Ajo ka postuar në Insta Story një foto të aplikacioneve që ka instaluar në telefonin e saj dhe vëmendjen e mori pikërisht ai i TV Klan. TV Klan, Top Channel apo në Kosovë. Të shumta kanë qenë aludimet për të ardhmen e Arbana Osmanit, megjithatë për të zbuluar të vërtetën, do të duhet të presim dhe pak.